topic for today Pra sot tema jonë është is looking back to lead forward. duke parë prapa për të udhëhequr përpara. And after we had the last time an exploration about ourselves, Herën kaluar ne reflektuam rreth vetes son it's today more about understanding our leadership journey. dhe sot ne do të përpiqemi të kuptojmë më shumë udhëtimin ton të udhëheqësisë. Next slide, please. I would like to start with a quote from Brené Brown. Dhe unë dua të nis me një citat nga Brené Brown: Who we are is how we lead. kush jemi ne është se si udhëheqim. So great leaders don't just look forward, Pra, udhëheqësit të mëdhenj nuk shikojnë vetëm përpara. they understand how their past shapes their decisions. Ata e kuptojnë se si e kaluara e tyre formon vendimet e tyre. Let me start with a question. Ta nisun me një pyetje. Have you ever stopped to ask yourself why you made a decision like you did? A keni dalur do njëherë, keni daluar do më thënë, për të pyetur veten, po Or why you pse e bëra këtë vendim kështu? or why you trust other people more than some people more than others? Ose pse keni më shumë besim tek disa njerëz se sa tek të tjerët? Or why a certain leadership style feels more natural to you than others? Ose pse një stil e udhëheqësisë ju duket më i natyrshëm se sa do një stil tjetër. Next slide. So the answer lies in something deeper than our habits. Pra, përgjigja është diku më thellë se sa zakonet tona. So the answer to these questions lies in your worldview. Përgjigja qëndron tek botkuptimi juaj. It's just like a pair of glasses Është si një lente, gjysmëlyke, pra. that colors your worldview Që gjyros botkuptimin tuaj, how you perceive and respond to the worldview around you. edhe se si ju përgjigjeni ndaj botës përreth jush. So our main question today is how do we develop our worldviews? Pra, pyetje sot është se si zhvillojmë botkuptimet tona. James W. Sire says James Sire thot that our worldview is the fundamental perspective from which we interpret and interact with the world around us. që botkuptimi ynë është perspektiva themelore nga e cila interpretojme dhe ndërveprojme me botën përreth nesh. So our worldview is shaped through various experiences, Pra, botkuptimi ynë formohet nga përmjetimet e ndryshme, teachings, nga mesime, reflections from our cultural, philosophical, or religious contexts, reflektimet nga konteksti jon kulturor ose pikpamjet e besimit ton, and as we go through life complexities, dhe ndërse po kalojme kompleksitetet e jetës, our worldview is like the lens botkuptimi ynë bëhet si një lente through which we understand leadership and its practice. përmes së cilës ne kuptojme udhëheqësinë dhe praktikën e saj. I have a first little exercise Tani kam një ushtrim për ju, for you to quietly reflect on the following question, which is on the next slide. reflektoni në qetësi rreth kësaj pyetje. What are the key influences that shape your worldview?
Cilat janë ndikimet kyçe që kanë formuar botkuptimin tuaj? Just let's take a minute Le ta kushtojmë 1 minutë and keep these insights for the moment for yourself. edhe mbani këto mendimet brenda vetes pra mos e ndani. So, what are the key influences that shape your worldview? Cilët janë ndikimet kyçe që kanë formuar botkuptimin tuaj? Just take some notes on a piece of paper or on your computer. Mund ta shenoni diku tek ndonjë cop letre, jo tek këtu, jo tek ekrani jon. Okay, let's give another few seconds. Okay, thank you so much for thinking about what shaped your worldview. Faleminderit për reflektimet tuaja që bërë këtë ushtrim. And we're already in the next slide. So allow me to share my personal story. Dhe tani unë dua të ndaj me ju historinë time personale, So that's little Christian, se kjo është Kristiane vogël në about fëmijëri, 1.5 years, 2 years old. I don't know exactly. rreth 1 gjysmë ose 2 vjeç. So I was the firstborn child Kristiana ishte fëmija e parlindur of a couple that were first generation Seventh-day Adventists. Dhe prindrit e saj ishte një qift që ishin bërë adventistët e ditës së shtatë. My mother, originally from Munich, Germany, Mamaja ishte nga Munichu, Gjermani, was just recently converted to Adventism. sapo ishte konvertuar në adventizëm, And my father came as an immigrant from Romania, kurse babai erdhi si imigrant nga Romania and he had a Protestant background. dhe kishte një sfond fetar protestant. So I was raised in a devoted home. Dhe kështu Kristiane e vogël u rit në një shtëpi, një familje e përkushtuar ndaj Zotit, But still was culturally quite complex. por gjithsesi ishte familje ishte ishte komplekse me anë në kuptimin e kulturor. I grew up in a predominantly Catholic environment. Mjedisi përreth jashtë shtëpisë ishte kryesisht katolik In Munich, Germany, në Munich, Gjermani. and often felt like an outsider. Dhe prandaj u ndje shpesh herë si kur nuk i përkiste tek ai vendi. In kindergarten, in school, and so on. Në kopësh, në shkollë, kudo ishte ndryshe nga të tjerët. But my parents always reminded me Por prindrit gjithmonë i kujtonin that I was a unique gift of God. që Kristiana ishte një dhuratë e veçantë e Zotit. Which gave me a very strong sense of self-worth. Dhe kjo e jepte një ndjenjë të fortë të vetëvlerësimit. Later on, I visited West Africa. Me vonë Kristiane u vizitoi Afrikën Perëndimore. And I lived in France for a while. Gjithashtu jetoi për ca kohë në Francë. And I got exposed to the strong contrasts Dhe atje përballoj me kontrastet e forta when it came to expectations in a society, kur binte fjala për pritshmëritë shoqërore, regarding gender roles, rolet gjinore and systematic privilege. dhe privilegjet sistemike. So these experiences challenged and deepened my worldview.
Gjitha këto përvoja sfiduan dhe thelluan botkuptimin e kristianës. When I was 27, Në moshën 27 vjeç, I experienced a conscious spiritual conversion, ajo përjetoi një uh, konvertim të uh, vetëdijshëm, shpirtëror, pra u përkushtua ndaj Zotit, and that shaped my leadership identity. dhe kjo e formoi identitetin e kristianës të leadershipit. From now on, I took a sense of responsibility and service. Nga atë moment e tutje, ajo filloi ta merrte të shikonte leadershipin si shërbim me përgjegjësi, But also values like achievement, empathy, and integrity por edhe vlerat si arritja, empatia dhe integriteti, that were all rooted in my faith and also how my family taught me. të gjitha ishin të rrënjosur në besimin dhe mesimet familjare, siç e And kishin mësuar prindrit. and these are aspects Pra, këto janë aspekte which influence my leadership style till today. që e ndikojnë thellësisht stilin e kristianës të leadershipit. Let's get to the next slide. Leadership is always related Leadershipi gjithmonë është lidhur and influenced by what's happening around us. dhe ndikuar nga ajo çfarë ndodh rreth nesh. Just think about Albanian leaders Mendoni vetëm pak për udhëheqësit shqiptar, such as si Skënderbeu, Skanderbeg, okay, mhm, that demonstrated an adaptive and transformational leadership style i cili demonstroi leadershipin adaptiv dhe transformues in very turbulent times, në kohët e trazuara or a Mother Teresa ose Nën Tereza, whose servant leadership style e cila kishte stilin udhëheqëse shërbyese, was prioritizing e cila jepte përparësi compassion and humility. dhe mshurisë dhe përulësisë. So Mother Teresa once said, Njëherë Nën Tereza ka thënë, I alone cannot change the world, unë vetem nuk mund të ndryshoj botën, but I can cast a stone across the waters to create many ripples. por mund të hedh një gur në ujë për të krijuar shumë vale. So just out of this citation, Edhe nga kjo citat, we can read that leaders' actions mund të kuptojmë që veprimet e udhëheqësve are echoing krijojnë jehonën far beyond the immediate context që te kalon kontekstin as drejt për drejt. and are Në qast. shaping the leadership path of others. Edhe krijon, formon uzët e udhëheqësisë për të tjerët. We have a first question, Kemi pyetjen e parë tani, which we like you to answer in the chat. që duam që t'ju shkruani neve në chat. And the question is, Dhe përgjigje dhe pyetja është, who is a historical or personal figure kush është një person historik ose i afërt, whose leadership style deeply influenced you and why? udhëheqësia së cilit ju ka ndikuar thellësisht dhe pse? And we encourage you just to write your answer into the chat.
Dhe ju inkurajojme që të shkruani në përgjigjet tuaja në chat. And we will try to follow what you're writing into the chat. Dhe do përpiqemi të shikojmë çka keni shkruar, të lexojmë. Genti? Omeri, familia, that is beautiful. Yeah, family. And also consider why. Edhe mendoni pak edhe pse. Because today we really would like to look at the why you are influenced and how Sepse you are influenced. sot duam ta reflektojmë, ta gjejmë ë, pse jeni ndikuar dhe si jeni ndikuar. And I see again the family, I see, I guess, Abraham. Mhm. It's beautiful to see historical figures, but it can be also personal figures which you know. Pra mund të jenë pra figura historike, por mund të jenë edhe njerëzit që njihni personalisht. And always consider what is the impact on you? How did they influence you with which kind of impact? Edhe mendoni se çfarë pikërisht konkretisht ju ka ndikuar, si ju ka ndikuar. Thank you much. Thank you so much. I see. They are there are some answers that the father has been an officer and has taught discipline and honesty and to help others. Beautiful. Somebody says that the math teacher who encouraged a lot her and she has always listened to her advice and has great respect for her. And of course, yeah. So, Oh, that's beautiful. Thank you so much for all your contributions. shumë faleminderit për gjithë kontributet tuaja. Kemi. Camelia, I see again the family. Yes, and there are some heroes that have been fighting for freedom, Mhm. for freedom of Kosovo. Yeah. And some says, yeah, also God, Mm. who is everywhere Yeah. present. Yeah. Tolstoy. Yeah, the Yes. heroes. Babai. Who is Babai? That means father. Our father. Father. Baba. I know that from other languages. Babai. Nice. Beautiful. Yeah. Disciplina. Wow, thank you so much. So, shumë faleminderit. Let's go one step further. All right. Uh, A few years into my professional journey, uh, pak vite pasi kisha filluar atë udhëtimin tim profesional, I was introduced to Peter. e njofa Peterin. And Peter, he was working in a corporate, in a Swiss international corporate, big company. Dhe ai punonte në një korporat zvicerjane. And he was looking for someone who could help him to align the recruitment practices. Dhe ai ishte duke kërkuar Recruiting um,
for the processes how to Ai, hire people. mhm. Ai po prishte ishte në proces për rekrutimin pra si të rekrutoj njerëzit, po. So I joined his team. Dhe pra Kristiane u bashkua në skuadrën e tij He had a clear vision what my job was, dhe ai kishte një vizion shumë të qartë se çfarë punë ka për të bërë Kristiane. and I knew exactly what he expected from me. Dhe Kristiane ishte shumë qartë se çfarë pritet prej saj. But he didn't stop there. Por ai nuk daloi andej. He made sure that the top leadership was involved. Ai bëri shumë ai siguroi që edhe ishte mbështetje, kishte mbështetje edhe nga leadershipi më i lartë Mhm. And he gave me full access to his network. dhe ai e dha akses tek rrjetin e tij, And he gave me also shasje të plotë. he gave me also the power that I could do what I was supposed to do. Dhe gjithashtu ai edhe fuqizoi Kristianin që ajo mund ta kryente atë që kishte për të bërë. And when a first challenge came up, Dhe kur doli sfida e parë, this challenge was even so high that someone blamed me for a mistake outside my control. dhe sfida ishte aq e madhe se sa dikush madje fajsoi Kristianen për ndonjë gabim që në fakt nuk ishte brenda kontrollit të saj. He stood by me, Peteri e mbroi Kristianen, clarified the facts with with the top management, ai shëroi faktet me menaxherët me të lartën and he publicly entrusted me dhe publikisht and gave me even more responsibility. ai dha publikisht më shumë përgjegjësi, pra tregoi më besim Kristianes publikisht. So Peter's leadership wasn't just strategic, Pra leadershipi i Peterit nuk ishte vetëm strategjik, it was deeply human. ishte thellësisht njerëzor. He was fostering trust, unity, and creativity. Ai kultivoi besim, unitet, kreativitet And he inspired us. dhe ai na frymëzoi. What really stood out most was Peter's way of building high functioning teams. Dhe ajo që bëri më shumë përshtypje ishte mënyra e tij për të ndërtuar ekipe me funksionim të lartë. So when new people joined his team, Kur njerëzit e rinj bashkoheshin në ekip, he organized off-site workshops ai organizonte seminare jashtë zyrës. outside of the company. Pra, po. So these sessions were not only just social, Dhe këto takime nuk ishin vetëm sociale, they were strategic. ishin strategjik, Because when we were outside of the company, sepse kur ishim jashtë mureve të zyrës, we identified common goals, ne identifikuam qëllimet e përbashkëta, developed relationships, ne zhvilluam marrëdhënie, and were even cooking meals together madje ishim duke gatuar së bashku ushqim to build trust. për të ndërtuar besimin. So his example was a big lesson to me. Shembulli i tij ishte një mësim i madh për Kristianën. So how he set direction, Pra, se si ne set direction,
Yeah, that's how he gave direction, Aha. Se si, shembulli se si ai përcaktoi drejtimin. how he was backing his people. An example, when I was blamed, he supported Mhm. me. Se si ai mbronte ekipin e tij, njerëzit e tij kur dikush tjetër e fajsonin. And how he built real connections among us. Dhe se si ai krijoi, arriti që të krijohet këto lidhje midis njerëzve në ekip. So Peter's way of leadership Pra, mënyra e leadershipit të Pitrit shaped my way how I lead to this day. formoi gjithashtu mënyrën se se kristiane udhëheq sot. So when it comes to empowering others, Pra, kur duhet një fuqizim për punonjësit, making sure that people are working together, uh, po gjithashtu kristiane përpiqet uh, të bëjë që njerëzit mund të bashkëpunonin së bashku and where I'm taking care for the long-term vision, dhe kristiane kujdeset për vizion afatgjatë, that I trust my people that they are taking the responsibility for details. kurse punonjësit ta kujdesen për detaje. And while we are exploring how your leadership style was developed, Dhe kur mendon, reflekton se si është krijuar, formuar stili juaj e udhëheqësisë. I would like to go to the next slide, Dua ta shkoj tek tjetër slide dhe shikojmë këtu. where we have prepared a small overview about leadership theories. Tani do ta kushtojmë pak vëmendje për mbledhjen e teorive të leadershipit. And while we are going through this leadership theories, Dhe ndërsa po kalojmë këto teorit, think already about which really speaks to you. tashme mendoni se cila prej tyre ju duket më tërheqëse. Or you might even discover a style which you are practicing. Ose ndoshta mund të zbuloni cili stil jeni duke praktikuar. So let's start with the early theories. Ta nisim nga teoritë e hershme. So the one is the trait leadership theory, E pra, teoritë e parë është ajo e karakteristikës. first published already in 1948. Kjo ishte publikuar që nga 1948. And it assumes that leaders possess qualities like charisma or decisiveness. Edhe kjo pohon që lideri është lindur tashmë me cilësitë si karizma ose vendosmeria. The behavioral leadership Uh, kurse leadershipi sjelljes dating back to 1964, që ishte zbuluar pra në 1964, assumes that leadership is effective supozon që leadershipi është efektiv when we implement learned behaviors. në qoftë se praktikojmë, zbatojmë sjelljet që kemi mësuar. Later on in the leadership theory development, Pastaj, më vonë, në zhvillimin e teorive të leadershipit, contextual approaches were introduced. uh, u paraqiten çësjet kontekstuale. So Hersey and Blanchard Hersey dhe Blanchard were speaking in 1969 në 1969 that leadership po huan që leadershipi should be changed
duhet ndryshuar according to circumstances. sipas rrethanave. So, for instance, if you have a very junior person in your team, Për shembull, në qoftë se keni një njeri shumë i ri në skuadrën tuaj, you should treat this person different as if you have a very mature person. ë duhet të trajtoni më ndryshe se sa në qoftë se ishte një person më i pjekur. In 1995, Kurse në 1995, the LMX leadership style was introduced. lindi një tjetër ide për leadershipin LMX, That stands for Leaders and Members Exchange. që do thot marrëdhënie reciproke midis liderit dhe djegësit. That means all of a sudden, these researchers discovered Pra, do thot që pa pritur këto studiues kishin zbuluar that's not only the leader who runs ahead, që nuk është vetëm lideri që po ecë përpara, but that there are also followers who might po follow or not. po aty ka të bëjë edhe me djegësit që cilët mund të djekin edhe mund të mos djekin. And the more modern frameworks Kurse strukturën më moderne are transformational approaches janë qasjet transformuese, or adaptive approaches. pra, ka qasje adaptive So that ose means përshtatës, pra. that leaders lead through vision and charisma, Që do thot që liderët udhëheqin me anë të karizmës or by changing the environments, ose duke ndryshuar rrethanat, mjedisin, pra. and more people speak about a servant leadership style. Por akoma më shumë e më shumë njerëzit po flasin tani për stilin shërbyes e leadershipit. And this style gives a priority to service, empathy, and community. Dhe ky stil je përparësi shërbimit, empatisë dhe komunitetit. And while we were going through this different leadership theories, Dhe derisa po kalojme pra gjithë këto teoritë e leadershipit, you might already have thought about it, which appeals to you most. ndoshta ju e keni tashme gjetur një stil që ju duket më tërheqës, ju pëlqen më shumë. I would like to send you off now in our famous breakout rooms. Tani ne do të ndahemi në grupe And we would like to ask you to discuss following questions. dhe jeni për ta diskutuar këto pyetje. The first one is, what are one or two experiences that shaped your leadership style? Cilat janë një ose dy përvoja që kanë formuar stilin tuaj të udhëheqësisë? Which leadership theory resonates most with your experience and why? Cila teori e leadershipit përputhet më shumë me And- përvojën tuaj dhe pse? And how does your worldview affect the way you make leadership decisions? Dhe si ndikon bot kuptimi juaj në mënyrën se si merrni vendimet si lider? These questions will be also your homework. Pra, ky është vetëm fillim, sepse këto pyetje do të jetë edhe detyra juaj e shtëpisë. So, are you ready for the breakout rooms? A jeni gati të ndajeni në përdhoma? So, it's nice that you're all coming back. Mirë se vini të gjithë, sa mirë që jeni kthyer. So, we hope that you had a fruitful discussion. Dhe shpresojme që keni patur diskutime shumë të frytshme. Okay, so let's go to our last topic for tonight.
Ok, nisim temën e fundit e, e sot, o And sotshme. it's a bit of a summary. Edhe kjo do të jetë një çik si përmbledhje. When it comes to your worldview, Uh, duke në qoftë se flasim për bot kuptimin, so our leadership approach is not only shaped by experiences and models, leadershipi ynë nuk është vetëm formuar nga përvojët tonë ose modelet which we just discussed in the breakout rooms, breakout që room, që sapo e diskutuam tek grupe, but it's also influenced by our philosophical and cultural lens. por gjithashtu është ndikuar nga lenta jon filozofike dhe kulturore. And across the globe, Dhe në mbar botën, traditions traditat influence how we do leadership. dikojnë se si ne zbatojmë leadershipin ton. So, for instance, the Confucian thought Për shembull, idetë konfuciane is rooted in moral development, social harmony, and deep sense of duty to others. është bazuar tek zhvillimi moral, harmoninë shoqërore dhe ndjenjë të thellë detyrimi ndaj të tjerëve. Or the Aristotle's virtue ethics Kurse virtyte aristoteliane focus on the importance of cultivating inner character. fokuson, pra nënvizon nevojën për të përsosur, zhvilluar karakterin ton. Like justice, courage, modesty. Si për shembull drejtësi, trimëri dhe modesti. Monotheistic worldviews Pikpamje monoteiste provide powerful leadership paradigms. Na paraqesin paradigmat të fuqishme për leadershipin. So, for instance, the Judeo-Christian tradition Për shembull, tradita judeo-kristiane emphasizes in a leadership thekson leadershipin that is rooted in relationship, që është rrënjësuar tek marrëdhënie, service, shërbim, justice, drejtësi and stewardship. dhe përkujdesje. So, from a Christian perspective, Pra nga pikpamja e krishterë, leadership is modeled on Jesus Christ, leadershipi është bazuar mbi shembullin e Jezus Krishtit, whose servant leadership has an emphasis on humility, sacrifice, and unconditional love. i cili na tregoi një shembull e përulësisë, sakrificës dhe dashurisë e pakushtezuar. And the Islamic leadership, influenced by the Quran and Hadith, Ndërsa leadershipi islamik është ndikuar nga Kurani dhe hadithet, places strong emphasis on accountability before God, dhe aty është theksi mas tek llogarizënia para Zotit, justice, të drejtësia, responsibility for the welfare of people, përgjegjësia për mirëqenie e njerëzve përreth, and is guided by ethical integrity and spiritual consciousness. dhe është udhëhequr nga integriteti etik dhe ndërgjegjësim shpirtëror. In contrast, Në kontrast, more contemporary Western philosophies
Filozofitë më bashkëkohore, perëndimore, might emphasize autonomy, mund të theksojnë autonominë, individualism, individualizmin and rational strategy. dhe strategjinë racionale. So, like I explained it along my personal story, Pra, si tregoi Kristianën e historinë e saj personal, our different worldviews botkuptimet tona të ndryshme can lead to very different leadership behaviors and practices. mund të na çojë për ne stile dhe praktika shumë të ndryshme të leadershipit. So, if we understand the philosophical and theological roots, Në qoftë se ne kuptojmë rrënjat tona historike, filozofike how we are influenced, dhe teologjike se si na si, si ndikon tek ne kjo, that helps us to examine kjo na ndihmon që ta how, ekzaminojmë, ta shqyrtojmë how we behave se si sillemi and gives us the opportunity and the room for deep reflection and growth. dhe kjo të kuptojmë pse sillemi ashtu siç sillemi edhe kjo na jep hapësirë për reflektim më të thellë dhe për rritje. Next slide. And that is my last question for today Dhe kjo është pyetja e fundit për sonte, before we close today. para se ta mbyllim. Which philosophical or cultural traditions have significantly shaped your leadership style? Cilat tradita filozofike ose kulturore kanë formuar stilin tuaj të udhëheqësisë në mënyrë të ndjeshme? And again, I would like to ask you to write it down for yourself. Edhe prap dua që ju të shënoni këtë për veten And keep this paper for yourself. dhe mbani atë shënim diku pranë. So, which philosophical or cultural traditions have shaped how you lead? Pra, cilat tradita filozofike ose kulturore kanë ndikuar tek ajo se si ju tek mënyra se si ju udhëheqni. To summarize today's exploration, Për të përmbledhur eksplorimin e ditës së sotme, let's return to Brené Brown's assertion. le ta kthehemi tek citata nga Brené Brown, Who we are is how we lead. kush jemi ne është se si udhëheqim. Our leadership journey becomes way more effective and authentic Pra, udhëheqësia jona bëhet më efektive, më autentike, when we understand në qoftë se ne e kuptojme how diverse influences shaped our worldview and our leadership style. se si ndikimet e shumta kanë formuar botkuptimin dhe stilin ton të leadershipit. We would like to encourage you Edhe ne duam t'ju inkurajojme to reflect, to continue to reflect, që të vazhdoni të reflektoni and to integrate your insights and your thoughts dhe të integroni këto mendimet tuaj, përfundimet që keni nxjerr nga reflektimi into your personal leadership. në leadershipin tuaj personal. As deeper your self-awareness is, Sa më thellë të jetë vetdia juaj, the stronger your leadership impact is. aq më fort do të jetë ndikimi juaj në leadership. I thank you for your thoughtful participation. Shumë faleminderit për pjesëmarrjet tuaj And encourage you to keep engaging in reflecting and
as you evolve your leadership. dhe vazhdoni të reflektoni dhe të rriteni në leadershipin tuaj. Let's close with a prayer Le ta mbyllim me një lutje. before we give you a quick preview about our next session. Uh, para se ta t'ju japim një detyrë për në And shtëpi. also your homework. Uh, Not yet? Not uh, yet. Not yet. okay. Okay. Let's close with a prayer. Po para se ta shkojmë andej, do të bëjmë një lutje. Heavenly Father, I dashur atë në qiell. thank you that you have led us with your spirit. Faleminderit që ti na udhëheq uh, me frymën tënde And help us to grow dhe që na ndihmon të rritemi, because you want us to become better leaders. sepse ti dëshiron që ne të bëhemi liderët më të mirë. I also would like to ask for all participants Gjithashtu dua të lutem për të gjithë pjesëmarrësit që kemi sot këtu. that you give them a lot of wisdom O Zot, jepi atyre shumë zgjuarsi and a lot of strength dhe shumë forcë, as this school year is closing. ndërsa viti shkollor po përfundon këtë vit. Amen. Amen. So, what is our next work to do? Pra, qa kemi tjetër për të bërë? So, on this slide, that is the questions which we had already in our breakout session. Pra, këtu e kemi prapë këto 3 pyetje që tashmë kishim tek break atë tek grupe kur ishim. And we like to encourage you Dhe dua t'ju inkurajojmë to intentionally continue to reflect. vazhdoni ta reflektoni në mënyrë të vetëdijshme. So, thank you so much for the essays which we have received. Shumë faleminderit për eset që na keni dërguar. So, we would like to give you these 3 questions Dhe po ju japim këto 3 pyetje to elaborate them që mund të mendoni, reflektoni, zgjeroni, and to send them back to us. ta shkruani prap një ese të shkurtër, duke përgjigjur ndaj këtyre pyetjeve. Last question. Pyetja e fundit, What are we doing next time? qa na pret herës tjetër? So, our next lecture Leksioni ton të fundit, jo, të tjetër, radhës tjetër, is on the 6th of June, do të ndodh në 6 qershor and it's titled dhe ai është titulluar Answering the Call, Përgjigjen ndaj thirrjes, the Path to Spiritual Leadership. Uza drejt udhëheqësisë shpirtërore. So, spiritual leadership is not only about, it's not about a role. Uza pra udhëheqësia shpirtërore nuk është vetëm një rol, It's a calling, është një thirrje, an upward journey. një udhëtim drejtuar lart. And it's a lifelong commitment to lifelong learning. Dhe është një përkushtim për për mesime jetë gjatë, pra sa dorosh do mesosh, By using a power beyond ourselves. duke përdorur
fuqinë që është jashtë neve. So I hope to see you in 2 weeks' time. Shpresoj t'ju takoj të gjithë pas 2 javë.